brëma. Ja kur i takojemi si çdo të premte në Roz në Premium Channel. E ftuara e sotme e lidh ngushtë jetën e saj me librat. Duhet të keni kujdes nga librat, pasi fjalët e tyre kanë forcën për t'ju ndryshuar rënjësisht. Kjo është një nga thënjet më të dëgjuara në fakt, jo vetëm në rjet, por edhe në përditshmëri për librat, për të treguar pikërisht fuqinë e tyre. Për të zbuluar se cili është personazhi i ftuar sot, ju ftoj të ndiqni profilin që kemi përgatitur për të. Me një libër nuk je kur vetëm, thot Arlinda Dudaj. Donse studimet i ka mbaruar për gjuhën gjermane, figura Arlindës lidhet prej kohësh tani më me librin. Donse pranon se të pasurit një shtëpi botuese në Shqipëri është një ndër bizneset më të vështira. Pasioni me se duket ka përsen çdo vështirësi. Për të shtëpia botuese është një sipërmarrje që kërkon energji dhe promovim. Dëshira e saj është të përzgjedhë gjithnjë tituj të mirë për lexuesit shqiptar. Jetën e saj nuk mund ta kuptosh pa libra. Pasioni dhe puna e kahershme Arlindës prej vitesh në këtë drejtim ka një kontribut të shquar në shoqërinë shqiptare, ku për fat e keq, leximi aktualisht është një ndër pikat e dobta. Udhëtimet për profesionistën e mirënjohur janë një pasion i madh. Dhe për të vinë si pjesë e copëzave që formojnë konceptin e lumturisë si një të tërë. Për Arlindën, Londra është destinacioni i preferuar që viziton më shpesh, dhe kjo jo më kot, pasi prej vitit 2015, djali i saj, Patriku, është vendosur aty për studima. Rastësi ose jo, pjesa më e madhe librave që ka përzgjedhur për të përkthyer në shtëpinë e saj botuese, janë gra të kalibrit të lartë me talentin e artë në të shkruar. Si një peshk në shenjën e horoskopit, Arlinda e përshkruan veten si shumë racionale, që di mirë se çfarë don në këtë jetë, të lexoj, të provoj ushqim të mirë dhe të udhëtoj. Përshëndetje zonja Dudaj, është kënaqësi t'ju kem në Roz. Përshëndetje Mikaela, kënaqësi dhe për mua të jem pranë në këtë studio kaq të ëmbël me ngjyra kaq të dashura. Në fakt është emocion gjithmonë, pavarësisht se për mua është shpesht dalja, por janë të shpeshta. Kjo është një emision i veçantë. Gjithmonë kudo ku flitet për libra, është e padiskutueshme që ju të jeni pjesë e paneleve të tilla, por si ka lindur fillimisht dashuria juaj për librat? Le të themi që sot jam bindur mbas lësimi pas një jetë të kaluar, unë kam arritur 23 vjeç, jam bërë 23 vjeç, edhe më duke se kur është një gjë që ka lindur me mua. Kjo është çuditshme ta thuar, sepse nuk mund thuar që dëshira dhe dashuria për librat është gjenetike. Ajo natyrisht edukohet. Unë jam rritur në një shtëpi plot me libra, me gjyshër të ditur, të cilët më kanë gjithmonë, nuk është se më kanë thënë lexo, sepse në fakt në kohën që kur unë kam lindur, ajo ishte një nga gjërat që ne e bënim pothuajse të gjithë. Po, le themi, me kalimin e viteve, ishte një gjë shumë e fortë, pra ndjeja, do të thënë, nuk e di nëse ishte talent, pra ndaj them, mos ka lindur me mua, por kisha gjithmonë aftësinë që të sa po ta lexoja një libër të nxirja, të shkruaja, do të thënë edhe të shkruaja në një farë sot, megjithëse e di që nuk jam shkrimtare. Profesioni im në fakt më çoi drejt natyrisht përkthimit, sepse un kam mbaruar përkthim, kam mbaruar gjuhën e huaja, kam mbaruar gjermanisht, po përkthim interpretim. Dhe si thua, ky pasion më çoi deri në edhe të mersha pastaj me librin, edhe të punoja me librin, edhe ta prodhoja librin. Por natyrisht, s'mund të them fare që në momentin që un kam lindur ose le themi kam qenë një lexuese shumë e mirë, se kam menduar kurrë në jetë që mund të isha bërë botuese. Qoftë për shkak të momentit që kam jetuar fëmirin, që nuk mund ta mendoja se nuk ekzistonte si profesion. Ishte, ne kemi pasur shtëpinë botuese. Nuk konceptoj diçka. Jo, ka pasur botuese, por nuk ka qenë botuese në kuptimin e botuese që kemi sot. Ka pasur kryesisht redaktore shumë të njohura që kanë qenë në shtëpinë botuese e vetmja, shtetërore, shtëpinë botuese në një frashë që botonte librat e jashtëzakonshëm, edhe përkthime të mrekullueshme të kuruara nga gra dhe burra të mrekullueshëm. Por që natyrisht nuk mund të më shkonte në mend, kurse si që do të arrija dhe do të bëhesha botuese, se si profesion, ky është bërë, ka arritur shumë vonë.
Madje, për të vërtetës, unë kam punuar në sapo kam mbaruar shkollën, përsëri nuk e mendoja që do bëhesha botuese, sepse unë fillova punë në fakultet si pedagoge, e brendshme në fakt. Edhe aty e pjam përkthim, kam dhënë përkthim, kam dhënë disa leksione se isha asistente. Dhe në fakt më kujtohet që kur ishim në vit të 4 të universitetit, një profesor joni, që ishte kolegu, po kolegë pasaj me mua, ai niset dhe mendoj, tha, duke qenë se na jep të përkthimin, tha të gjitha këto, ka mundësi të gjitha këto përkthime tuaja, ti përmbledhim të bëjmë një libër. Në fakt, ky proces është botimi, është asaj që erdhi më vonë, dhe unë mora pjesë shumë aktive në bërjen e këtij libri, e kam akoma. Edhe pastaj profesori vazhdoi edhe me Saljani, Saljan Çullhaj, e vazhdoi më vonë edhe në grup, në 2-3 grupe të tjera, do me thënë me sa di unë, pasi ne u larguam. Por që aty arrita të kuptoja pak a shumë si është ky proces, si përmbledhja, bërja e... Pra mund ta konsiderojmë që ka shënuar edhe fillimin e karrierës suaj. Le të themi që ky është një moment shumë i bukur. Por ajo që mua më ndodh, Mikaela, dhe kjo them që është gati hynore dhe është diçka e madhe, është që unë kur zhytem në botën time tek librat, unë harroj, nuk dua të di fare, nuk më shqetëson fare fakti që mund mos të dal. Ndaj kush ka bërë insertin, ka bërë një punë të mrekullueshme sepse ajo është gjëja që unë e them dhe e ndjej shumë fort. Me një libër nuk ndihesh kur vetëm. Kudo ku ti jesh, në çdo vend që ti jesh. Madje libri ishte momenti më ishte gjëja më e bukur që më bëi edhe gjatë kësaj periudhe depresive që kaluam. Jo më kot, kemi kaluar një vit që unë jam shumë e bindur që ky vit që kemi kaluar i kemi brenda gjithë vuajtjet, gjithë stërmundimet, gjithë frikrat. I kemi brenda vetes dhe do na shfaqen dikur në jetë, sepse jam e parimit që është asgjë nuk kalon pa lënë shenjë. Asgjë. Edhe në fakt libri më ka mbajtur shumë, më mbajti shumë ditët e para, më mbajti mendje një herë sepse unë nisa të bëja ato videot, edhe që nisa se s'kisha bërë kurrë, me thënë të vërtetën. Para se kisha qenë gjithmonë në video, kisha qenë gjithmonë në televizion duke folur për libra. Po kur s'më kishte ndodhur që të rija dhe të dilja kështu, madje shpeshherë me gocat e Instagram është duke budallë këtë dalësh edhe të flasësh, por që rezultoi në një mënyrë shumë e mirë dhe më ndihmoi të mersi shumë për ta përballuar. Ma sa mund të përballohesh ajo periudhë. Ju e përmendës që keni qenë lidhur që në familje me librat. Ka patur ndonjë libër që keni lexuar fëmijë, por jeni rikthyer më vonë dhe ka marrë tjetër kuptim. Shiko, fëmijë, atëherë varet se do ta ndajmë. Një libër që kam lexuar shumë herë është një libër i një shkrimtare greke Alcizei që quhet Tigri i vitrinës. Dhe këtë libër e kam lexuar vazhdimisht, e lexoj vazhdimisht. Pa llogaritë Tom Sawyerin që ka lexuar të gjithë apo Jim Copsa dhe Lucas Makinisti. Një libër që le të themi unë kam lexuar, e kam thënë në vende të tjera në fakt, një libër që unë kam lexuar herët, por nuk duhet ta kisha lexuar, se nuk i përkiste moshës sime, është janë novelat e Zweigut. Dhe ato i kam rilexuar edhe më vonë. Dhe kam kuptuar që kisha kuptuar, ato më kishte ndrënditur shumë, por nuk kisha që në moshën për ta rilexuar. Jo e pjekur mjaftueshme për ta kuptuar siç kështu ka ndodhur për shkakun dhe me Shtëpinë e Shpirtrave të Izabela Lendes. Dhe për shembull ky libër unë e kam lexuar kur isha 14 vjeçë. Por dua të them një gjë, Mikaela, ne nuk kishim, dhe duhet ta them, të gjithë brezi më kupton shumë mirë. Ne 14 vjeç nuk kishim të përballur edhe nuk kishim të qartë, po themi me çfarë do ndodhte me trupin ton, me jetën ton, me pjesën ton si femra. Dhe libra të tillë që të cilat mund të duken normal sot për një moshë 14 vjeç, duket shumë normale dhe është një gjë që thotë, po pse je çuditur kaq shumë, pse je tronditur kaq shumë. Në fakt mua po themi këta që mundohem të kujtoj, sepse ajo që më ndodhte është që në atë kohë, gjë që s'ndodh kurse si në këtë kohë, dilte një libër në muaj në librari. Ai libër pa diskutim ishte në dorën time dhe mbaronte brenda natës. Problemi ishte që ky libër mbaronte brenda natës, me çfarë do ta mbushje kohën tjetër, dhe unë kisha një, më kishte një pjesë, një raft të librave të saj, sepse mami lexon shumë, vazhdon akoma lexon shumë. Dhe thoshte këto mos i prek se nuk ka lidhje me ty, janë autor që nuk do të lezosh ti. Domethënë ishin që kush e di se çfarë nuk ishin, por po them. Dhe unë bëja këtë gjithmonë këtë gabimin që kapja nga një libër aty sipër, edhe filloja lexoja, pa qenë përgatitur. Kështu që prandaj më ndodhte më ka. Çdo libër duhet të ketë edhe atë etapën dhe moshën e vet për tu lexuar dhe për tu kuptuar si duhet. Sot ka ndryshuar pak. Sa e rëndësishme është të orientohen të rinj drejt leximit.
Sepse është lënë gjithsi pas dore, duhet pranuar. Është shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme, Mikaela, unë e kuptoj që të rinjtë e sotëm gjithmonë më shumë janë, unë nuk kam asgjë me teknologjinë, se teknologjia në fakt ndihmon, unë po them teknologjinë e përdor dhe për të lexuar, edhe për të lexuar libra, s'ka asnjë gjë të keqe. Por duhet ndarë mirë koha, sepse gjithmonë më shumë po shikoj që të rinjtë janë prirur drejtë si përfaqësores dhe do me thënë drejtë përfajt, po dhe të libri të ndimon në fakt të përbalosh edhe situata reale. Do me thënë janë, duke qënë se ajo që ka shifën në Instagram, po themi në gjithë rrjetet sociale, duke qënë shumë i rritë, ti nuk e ke, e ke mundësin ta shësht, ta futësht në sit, le themi dhe ta të thuash që jo, kjo nuk është ajo që nuk, jo gjithçka është ashtu siç duket. Libri ta jep këtë gjë. Dhe shpeshherë drama të mëdha, probleme të mëdha të rinjve, duket e vështirë dhe nuk gjej nuk në ato momente nuk gjejnë mundësim për ta përballur sepse nuk kanë aftësinë, nuk kanë marrë tekst apo histori të vërtetë që në fakt vetëm librat ta japin. Edhe aftësinë për ta menaxhuar. Kështu që duhet gjetur patjetër një mënyrë që të rinjtë të lexojnë shumë, jo thjesht letërsi, po çfarë do lloj librash të futen në botën e tyre dhe të jetojnë moshën. Kjo është e gjitha. Do me thënë, unë shofë shumë dhe në Instagram, shofë vajza të vogla, nga 15-16 vjeqe, që duken si gra. Sepse është kjo ideja e kopjeve të Instagramit të kopjuarve. Ndjekja e trendeve. Shiko, është dhe normale, sepse të gjithë kemi bërë, nuk duhet bëhemi ekstremist në këtë pikë, por shkollimi, ajo dia, ajo gjëja që ti e merë që në fëmiri, që në vogëli, është një aset i patundshëm. Është si të kesh një aset, vërtet që se tundas tërmeti, është e jotja, ajo ngelet me ty edhe do të duhet për gjithë jetën. Një tjetër trend në Instagram në rrjetet sociale në përgjithësi u bë edhe kjo e të postuarit një foto me një libër, për të treguar që ja, unë lexoj. Shiko, por ndërkohë kam dëgjuar të paktën me sa di edhe nga moshatarët e mi, nga shoqëria ime preferojnë më tepër leximin online, sepse tashmë ka edhe shumë platforma ku mund të shkarkohen librat. Po, unë jam nuk kam kundër këtyre gjërave, absolutisht mjaft të lexohet, po ka rëndësi. Domethënë për sa kohë lexohet nuk ka rëndësi në çfarë lloj. Absolutisht, çfarë lexon. E vetmja gjë që them unë është pak më e lodhshme për syt të lexosh në platforma online, po s'ka rëndësi se si ti e lexon librin. Unë nuk jam fare kundër kësaj që madje unë jam edhe për Audible, për shkakun të lexohen, të dëgjohen libra. Të caktuar dhe nuk kam asnjë problem me këtë gjë, mjaft që të lexohet. Për sa i përket asaj të postuarit, shiko, e vërteta është po postohen, unë shpeshherë kuptoj edhe nga çfarë shkruajnë poshtë që as nuk janë thelluar te libri, as e kanë lexuar librin. Sepse s'ka asnjëherë ndonjë mesazh të librit kam, në fakt. Domethënë vjen të them që më fal, po ky hajde. Po megjithatë, e rëndësishme është që nëse kjo kthehet në një trend, tregon që ka dëshirë, pra dëshira është për qoftë edhe për të dukur tek e fundi, sepse avash mund të arrihet, se në një moment që ti e ke librin aty, e merr dhe hap. Mund të sjellë edhe një impakt pozitiv pra tek ndjesia. Patjetër, edhe sepse është vizive në këtë botë vizive sot, them se edhe kjo ka atë ndikimin e vet. Natyrisht nuk jam për të qenë fake, sepse i bie që ti e falso në momentin që boton një libër që, por nëse kjo është dëshira jote, pse jo, më mirë me atë se sa me një puskush, dhe atë puskushin mund ta nxjerrësh, se s'ka asnjë problem. Është pjesa jon, është pjesa roz. Dua të them që ajo ky aseti i çmuar që është leximi, po më shumë se leximi është dia të thelluarit. Edhe të zhvilluarit e një karakteri tëndin, jo kopje, sepse shumë e rëndësishme. Sot nuk gjendet, në shumë e vështirë të gjesh vajza që janë origjinale, në kuptim që janë origjinale dhe kanë një ëndër të tyre, që nuk është ëndra e Mikaelës apo ëndra e Arlindës, por është ëndra e tyre. Dhe në fakt një nga librat më të jashtëzakonshëm, më të rëndësishëm do thoja. Të shkruar shumë bukur natyrisht, por më të rëndësishëm që jep mesazhe të tilla është libri Becoming, të bëhesh. Michelle Obamas, e cila pikërisht trajton këtë gjë. Mjafton të duash të bëhesh ajo që ti do të bëhesh. Pra nuk ka rëndësi nëse ti do të bëhesh modele apo do të bëhesh, rëndësishme është të ndjekësh ëndrrën tënde. Dhe këtë gjë librat të shtyn shumë drejt ëndrave të bukura. Edhe të mësosh edhe nga gabimet, sepse në fund-fundit jemi qenie, jemi njerëz për mishë e gjaku dhe duke jetuar dhe gabojmë. Duke lënë disi më njën këto kryeveprat botërore letrare të cilat pa diskutim janë të pavdekshme, si e shihni prurjen e shkrimtarëve të rinj? A kanë të njëjtën cilësi, a janë vërtet aq me vlera? Shikoj, çdo shkrimtar i ri në fillimin e vet, ka shkrimtar në fakt që bëjnë bum, për shembull ka shkrimtar të rinj, që janë njohur si raste editoriale të jashtëzakonshme, si për shembull Joël Dicker, i cili shkruajti një libër 27 vjeç,
edhe se po themi tani ai s'është më i ri, s'është i njohur në gjithë botën. Shkoi atë vërtet ambicioz është Henry Kubert që shiti miliona kopje. Domethënë pati një natyrisht ai punonte në shtëpi botuese, ishte kishte nisur, kishte atë lidhjen e fortë me librin që të lindur që po thoja. Por pastaj ka të shkrimtar të cilët fillojnë më qetë dhe pastaj shpërthejnë, bëjnë mjeshtra të stilit edhe jo me dojmë ose të jesh i ri lidhur me cilësinë. Por të jesh i ri është do thoja unë dhe është një këshill që ai jap shkrimtarëve të rinj, do thotë duhet të jesh me këmbë në tokë, në kuptimin sepse çfarë më ndodh mua vin shpeshherë shkrimtarë të rinj shumë pretencioz, me pretendime të jashtëzakonshme mbi atë që shkruajnë. Unë e kuptoj shumë mirë, ajo është si krijesë. Dhe që brenda natës mund të bëhen shkrimtarët më të dashur në gjithë. Kam pretendime të jashtëzakonshme, unë jam shkrimtare, thotë ajo, vetëm me një libër që ka bërë dhe mendon që jam shkrimtare. Pra të qëndruar me këmbë në tokë është shumë e rëndësishme për shkrimtarët e rinj, të cilët me vërtet kanë dhe shumë probleme, sepse shumë e vështirë ti promovosh, shumë e vështirë ti bësh të lexohen. Ndaj dua të them që është një gjë që dopa, është një proces që dopa durim, sidomos në një treg të vogël si ky yni, që për shkrimtarët e rinj është akoma më i vështirë. Cilët janë disa elementë të tjerë që në këndvështrimin tuaj gjithmonë e bëjnë një libër me vlerë? Shiko, varet se çfarë ti pëlqen tek një libër. Ka njerëz që pëlqen historia. Dhe në fakt s'ka gjë të keqe. Nuk e gjykoj që kjo ka gjë të keqe. Domethënë historia duhet të jetë e rëndësishme sepse me një histori ti do pak flasim për librat letrare, për letërsinë. Ti do të kumtosh diçka dhe edhe historia është shumë e rëndësishme sepse kjo në këtë histori njerëzit gjejnë veten e tyre. Domethënë gjejnë një personazh, gjejnë një copës nga karakteri, sepse e rëndësishme është në secilin nga librat ne mund të gjejmë, po dhe mund mos gjejmë, po ka diçka që na tërheq. Diçka na lidh. Marrim një përgjigje ndoshta. Në një përgjigje edhe të një veprimi që duam ta bëjmë vetë, po s'kemi guxim. Por natyrisht historia është e rëndësishme, por mënyra se si shkruhet, domethënë edhe stili është gjithashtu shumë i rëndësishëm për ta bërë një libër të mirë. Sepse ky stili ose çfarë ti ajo thua kumton nëpërmjet dialogjeve, nëpërmjet mënyrës se si shkruan, është ky stili që të bën të mos harrosh një libër. Ju vetë çfarë zhanri letrar preferoni? Unë lexoj gjithçka. Dhe kjo është fakt se e qeshim her pas here sepse mendohet ndonjëherë që unë duhet të jem të pak snob, duke qenë botuese, të jem pak snob dhe do them që lexoj vetëm letërsinë e lartë, vetëm nobelistët, vetëm përzihet, nuk është e vërtetë. Unë lexoj po thuaj se gjithçka. Do me thënë, në fillim fare, për shumë, snoboja librat si të, do me thënë librat self-help, librat që ndimë vëndimuese gjithë këto gjërat, i snoboja, po fa kur lexova Sekretin, të cilën e botova dhe tre librat e tjerë, po vjen dhe një tjetër, i cili është shumë i bukur, do thoja, libri me The Greatest Secret, Sekreti më i madh. Ky është një libër super i suksesshëm, sepse njerëzit e gjejnë i diskutuar në gjithë botën. I diskutuar në gjithë botën, po dhe në Shqipëri është një libër që ka njerëz të vërtet të fiksuar me këtë gjë dhe ndjekin Sekretin, sepse Sekreti nuk është ndonjë sekret i madh në fakt. Sekreti i madh janë gjërat e thjeshta, po të përmbledhura bashk, po që të bëjnë të ndihesh më mirë dhe të ndihmosh veten tënde. Dua të them ky është një nga librat që unë snoboja. Edhe në fakt kur e lexova thash vendosa të thash ta botoj këtë libër sepse ky është një libër që i pari Sekreti dhe pastaj u botuan edhe të tjerët që është magjia dhe fuqia. Por lexoj shumë për shkakun e letërsi thriller. Lexoj letërsinë e mirë, më pëlqen Maria, si më pëlqen Javier Cercas, më pëlqen shkrimtarët spanjoll. Te thriller, i kam surprizuar pak se nuk do e lidhnim imazhin me këtë preferencë. Pikërisht, un kam qenë një adhuruese e hershme Agatha Christie-t dhe un jam e fiksuar mbas librave thriller. Më pëlqen shumë, sidomos suedezët, nordikët, edhe norvegjezët, Jo Nesbø, Camilla Läckberg, Kjartan Rosenfeld, janë disa shkrimtar super inteligjent që natyrisht aty ka historinë, domethënë ka rrëfimin, narracionin dhe natyrisht ka dhe shumë mesazhe të jashtëzakonshme që i përkasin kohës së sotme, mesazhe kundër racizmit, dhunës të grave, të duket e çuditshme, por në libra thriller, sidomos ata nordik, janë shumë të pranishme. Edhe në fakt është një nga zhanrat e mi të preferuar. Duket e çuditshme. Unë libra roz, shumë roz, thuhet libra roz, po flasim për histori dashurie që janë shumë kështu, nuk para i kam shumë për zemër, po ka libra me histori dashurie, nëse ngërthehet edhe pjesa edhe dramës brenda, më pëlqejnë gjithashtu. Pra duhet gjithmonë ajo kthesa e vogël. Po pëlqen pak dhe poezia, Mikaela, po poezia duhet të jetë shumë e zgjedhur. Shumë e zgjedhur sepse për fat keq ka shumë
ka shumë njerëz që shkruajnë poezi, po ka të shumë grafomani. Po poezia e mirë pastaj është gjëja më e bukur që ekziston në botë. Sa ja keni ushqyer familjes apo dhe shoqërisë dashurinë për librat? Atëre, familjes patjetër, sepse normalisht Patriku po themi që është nuk kishte pjesëtar i rëndësishëm, ai nuk kishte asesi, është një lexues i thekur. Por që lexon më pak letërsi, në fakt lexon më shumë gjëra për punë, çaj për kase për punë, po edhe politik, kryesisht ekonomi, se ekonomi ka mbaruar, ekonomi dhe politik, gjithmonë të lidhura brenda njëra tjetrës. Kurse shoqëria mua më ka si një, domethënë shoqëria, qoftë dhe ajo virtuale e Instagramit, më ka bërë vetë, më ka dhënë vetë këtë rol ndikimi, sepse shpeshherë më pyesin çfarë libri të marr, çfarë libri të lexoj, kështu që janë ata që më kanë këshilltarja e preferuar, këshilltar. Janë thyer në këshilltar dhe bëj më shumë qejf. Në fakt kur nuk i njoj pyes, po më thuaj pak a shumë çfarë libra të lexon, çfarë ka pëlqyer edhe në mënyrë që ti orientoj më mirë sepse nuk mund ta çosh tjetrin nga një ekstrem në tjetrin. Mund të natyrisht mund të kaloj në një moment caktuar tjetës, po duhet bër me ngadalë. Dhe për shembull dikush më thotë jam në një periudhë të tillë të jetës time, jam bosh, çfarë lexoj për të marrë. Do të thënë gjithmonë kam nga një një sugjerim. Kështu sugjerim që e gjej tek pak a shumë tek librat që unë botoj. Po dhe jashtë. Do të thotë kjo që librat mund të jenë edhe dhurata më e shpeshtë që ju bëni. Patjetër, patjetër ndonjëherë stepem se them mos mendojnë që unë nga që zdua ta harxoj edhe po marr për i çoj libra. Sepse i kam të mirë. Edhe ndonjëherë kështu me shoqet qeshim. Po, shpesh edhe shoqëve të mia ju kam dhuruar, për shembull, kanë bërë shtëpit, ju kam dhuruar libra, 100 libra po themi. Kam bërë një super dhurat, edhe janë shumë falënderuese, sepse edhe u zgjedh. Domethënë është një dhurat tek e cila unë nuk fus vetëm edhe shpirtin, edhe sa e njoh tjetrin. Domethënë e bëj shumë shpesh, e bëj edhe me miqtë e mi të huaj, e bëj natyrisht ju jap në gjuhën edhe libra. Për shembull, një libër ja pash një shoqes time, që sapo e kishte lexuar, unë e kam marrë të drejtën atë libër, që është një libër i Valeri Perin, edhe ja dhurova në italisht për shembull. Sepse thash, ai është libër, ai shkruar në frëngjisht, po ja gjeta me qenë se ai është italiane, unë e dhurova. Të përshtatur në gjuhën e saj, patjetër. Në gjuhën e saj. Nëse do të zgjidhni vetëm 3 libra për t'i rilexuar gjatë gjithë jetës, cilët do t'i ishin? Shiko, është shumë mirë për të rilexuar, dakord, e kuptoj. Unë do të rilexoja novelat e Zweigut, nuk do t'i thosha jo. Libri Një burr i Oriana Fallaçit, edhe Verbëri nga Jose Saramago. Ky është i libri që mund t'i kthesha vazhdimisht. Kam dhe të tjerë në fakt bota e djeshme e gjithmonë e Zweigut. Është një libër që më ka bërë të reflektoj shumë edhe që kam rilexuar gjatë periudhës së pandemisë. Për të kuptuar, në fakt ai libër është një libër që do ta lexoj gjithkusht, s'kam botuar unë fakt. Po, është një libër që i tregon botës që bota ka kaluar gjithmonë, periudha edhe më të errëta se sa kjo që na duket, se ne na duket sikur po jetojmë fundin e botës tani. Po në fakt bota e djeshme për shkakun të tregon që jo, fundi i botës mund të ketë qenë për Zweigun vet, i cili përjetoi dy luftra, ishte ebre, përjetoi dy dhe vështirësi dhe, më të mëdha. Në fund fare, në fakt libri Bota e djeshme ti kupton që ai do t'ia fus vetes, do vëdritë, s'është ndodhi në fakt, sepse nuk mundej më. Ndërkohë ne mendojmë që okay, po na mbyllin brenda sepse kemi pandeminë, natyrisht na ka vdekur njerëz të gjithë, njerëz të dashur, por që nuk është kjo periudha më e keqe që përjetoi bota. Dhe në fakt, ky është duhet të jetë një reflektim për atë çfarë ne po i bëjmë botës tonë, edhe për presat e ardhshme. Gjithmonë në gjykimin tuaj, si mund të bëj njerëzit më të dashur ndaj librave, pra më të përfshirë të lexojnë më tepër? Çfarë është ajo që mungon aktualisht sot? Mbase mungon më shumë të komunikuarit, është rreziku kryesor janë pikërisht këto, rrjetet sociale dhe mosmatja e kohës në të qëndruarit në rrjetet sociale. Por dhe puna jo e mirë që po bëhet në shkolla. Domethënë unë mendoj që në shkolla duhet të bëhet një punë më e mirë për t'ia futur që në moshtore, qoftë leximi, qoftë si leximi, sepse fëmia nëse ti e vë që në moshë të vogël, e vë dhe nuk e çon te celularit dhe te lodrat, siç bëjnë prindrit. Unë për shembull e kam me prindrit shumë. Prindrit duhet të jenë ata që kur janë fëmijët 4-5 vjeç, të fillojnë t'ju lexojnë, t'ju lexojnë dhe mos ndalen se lexuarin dhe jo t'i lënë tek iPad-i, tek zgjedhja më e thjeshtë për të qenë vetë rehat vet. Me thënë prindrit dhe shkolla, patjetër. Shkolla do të bëjë një punë, duhet futur diçka, duhet zgjidhur një gjë në kurrikulën shtetërore, po flasim se disa shkolla private kam dëgjuar që edhe e bëjnë këtë orën e leximit para se të fillojë mësimi.
Është në fakt është pak e varfër kurrikula e shkollave dhe madje edhe librat që kanë qenë të paktën të brezit tim janë hequr me sa dion nga listat. Po, librat e detyruar, flas. Për të atyre ekstra që mund të lexohen. Natyrisht. Është do të shkëputemi pak nga librat, sigurisht që do t'i rikthehemi përsëri sepse është e pamundur që mos të flasim për libra bashk, por tani do të ndalemi në një foto që kemi përzgjedhur nga ju. Një foto nga fëmijëria juaj. Si e kujtoni fëmijërinë? Unë fëmijërinë, shiko, fëmijëria ka qenë e lumtur. Normalisht kemi jetuar në një vend me diktaturë, po çdo një fëmijë e vogël për diktaturën. Dhe në fakt është një pyetje që më kanë bërë edhe në kjo është mami im edhe babi. Janë vërtet dy prindër të mrekullueshëm. Unë jam pritur me dy prindër të mrekullueshëm që më kanë tek të cilët kanë parë barazi absolute. Domethënë ka parë një baba i cili bënte gjithë punën që bënte mami. Domethënë unë madje kujtoj që edhe ushqimin, çdo gjë e prisa edhe nga babi. Domethënë prisa shumë më shumë nga babi ndonjëherë se sa nga mami. Se mami ka qenë çik më komandante, gatuante shumë mirë, e ka gatuar shumë mirë. E vazhdon të gatuaj, fal Zotit. E kujtoj shumë të lumtur, kujtoj një fëmijëri, nuk kam pasur trauma të paktën, domethënë nuk më ka ndodhur sepse atëherë nuk dije se ç'ndodhte, domethënë babi ka qenë pozitiv, mami nuk e dije dhe realisht periudha e diktaturës për një pjesë të popullsisë ka qenë shumë traumatike, edhe natyrisht edhe me varfëri. Ajo që kishim atëherë kishim gjithë një lloj, mjafton të kishim atë ushqimin që sot duket që është i shëndetshëm, ushqimin e shëndetshëm që kemi ngrohtë. Por kishim lojra. Nuk e di, unë e kujtoj me shumë nostalgji. Cilat kanë qenë dëshirat e prindërve tuaj për ju, për të ardhmen tuaj? Shkollimi ka qenë gjëja e parë edhe e vetme që është menduar. Në fakt, mendoheshe një lloj nga prindrit atëherë. Ideja ishte që fëmia duhet të rritet, të dalë me të gjitha dhjetat. Po, ndonjë profesion të preferuar kishe? Po, jo, në fakt, për sa i përket, unë në fakt në fitova edhe tek kolegji turk, ka qenë kolegji turk atëherë edhe tek gjuhët e huaja, dhe në fakt mua më çuan drejt gjuhëve tuaja, pse kuptuan që pak a shumë kisha një lloj prirje drejt gjuhëve dhe ndaj gjuhës dhe gjuhëve. Domethënë kisha prirje drejt letërsisë më shumë edhe prandaj u zgjodh me dëshirën time natyrisht, por nuk po penguan kurrë asnjëherë. Dhe së përfundim vazhdova edhe gimnazin, unë kam bërë tek Asim Vokshi dhe gjuhë shkolla e mesme gjuhëve tuaja. Dhe pastaj vazhdova dhe universitetin. Edhe më vonë pastaj bëra edhe një master në Itali, po që gjithmonë kishte me lidhje me shkëmbimin ndërkulturor, domethënë që ishte midis kulturave. Kështu që mora këtë drejtim, ata e ndjenë që aty isha. Për shumë mua më kujtohet që shkruaja dhe vjersha dhe një shoqe më kishte gjetur një revistë vjetër, Pionier, po Fatose, një nga këto revista, ku kisha bërë një poezi, unë kisha harruar fare, sepse po një poezi koti, pa pikë, nuk është se kisha ndonjë talent për këtë gjë. Po mami më shumë më shtynte gjithmonë që unë edhe shkruaj, edhe bëja poezi kështu dhe deklamoja, kisha qejf ta nxisja, ma kanë nxitur këtë gjë. Edhe sigurisht unë kisha tani ktheni dhe me një sy më kritik, dhe më profesional. Dhe mund unë jam shkruaj. Aso koja, ajo mund të ketë një super arritje. Dhe është shumë e bukur. Po mami në fakt më ka nxitur shumë drejt kësaj gjëje dhe mami vetë s'ka qenë shumë rrept. Domethënë nuk pranoheshe nënta në shtëpi, ishte shumë gjë të cilën unë më duket gjë më absurde, më pra ju keni qenë më tolerante në momentin që u bë. Shumë tolerante, edhe absolutisht isha për lirinë. Dhe unë kam si prind, duke qenë se jam vetë shumë e lirë, e reflektoj edhe në prindërim. Unë nuk dua që djalin të ketë merak të më thotë diçka, të ketë frikë të ndroje. Jo tani që është i madh, po them edhe kur ishte më i vogël tregonte gjithçka. Sepse në fakt rezerva. Patjetër, sepse në fakt ajo çfarë ndodhte me gjithë rrepësi që kishin prindrit tan, në rastin tim mami në fakt, se babi ishte shumë i butë, ka qenë gjithmonë shumë i butë, e kam parë gjithmonë si një alat, domethënë që mund natyrisht të diskutojë çdo gjë, sepse ajo droja ndaj babait ka qenë, por ishte shumë ai ka këtë ide domethënë edhe sot e thot, goca ime ka gjithmonë të drejtë, nuk bën asnjëherë gabim. Domethënë dhe kjo është në fakt ka qenë shumë e përparuar për kohën, sepse sot në shikon babalar që thonë një sekond ku jeti, se po bën, më thënë janë gjukus, para gjukus, ka pasur fanatik, nuk kam pas lidhe me këtë pjesë. Po sot që edhe ju keni familjen tuaj, vazhdon për i njëti raport? Po.
Po, po, vazhdo ma pra vazhdojnë të njëjtat kritika dhe të njëjtat aleanca. Më vjen po, kritika, mami tani kritikon vetëm kur në televizor. Në televizor është ajo kritika ime. Domethënë kur dal në bëj shfaqje kështu televizive. Edhe aty fillon kritikon çdo gjë, mund të kritikosh çdo gjë, është kritikuese. Po ndërkohë edhe kur i pëlqen diçka, ta thotë, aty më pëlqeve shumë. Kurse babi nuk e njeh kritikën, nuk e njeh. Ka vetëm komplimenta. Vetëm komplimenta. Do të kalojmë në foton e dytë dhe dua të më tregoni pak më tepër rreth këtij raporti. Ky është vllai im. Po, me një marrëdhënie shumë të ngushtë, një lidhje e fortë. Shumë e vogël. Tani ka mjekër vllai, nuk njihet me këtë foto. Edhe ky është më i vogël. Në fakt kur ishte është 8 vjet më i vogël se mua. Kemi shumë diferencë. Edhe unë e rrifja shumë, edhe thoti vetëm njëri ai sot, thotë që është më 35 vjeç, thoti vetëm njëri thotë që mua më ka rrahur është kjo. Dhe qeshim gjithmonë, në fakt, sepse i ka që shumë i prapë, shumë i dhe nga cmonte shumë, edhe qa po dhe nga cmonte dhe këtë me vrapë, ma di këtu, në kuris ka një shenjë, që ja kam përru në, kush ja kam përru në, duke ndjek në është në përshkallë, i kështë dal një telë, edhe është vrarë keq fare nga mbrapa në kuris, edhe që atëhere kam hequr dorë, do me thënë së zëni me të, sepse, po ka që shumë që atëhere nuk e ratë. Shumë që amarokë. Edhe naturisht është shumë i mirë. Tash më duket se është shoku juaj i ngushtë, edhe pse kur mendohet në fakt me 8 vite diferencë duket edhe pak e vështirë krijimi një marrëdhënie ka shumë. Ka qenë vështirë. Nuk mund të them që s'ka qenë vështirë sepse në fillimet domethënë kur ishim duke u rritur, nuk kishim lidhje sepse ai shumë ishte shumë i vogël se mua. Gati 8 vjet e gjysë është, se më i vogël. Kështu që dua të them që kjo gjithsesi ka kaluar, po kur kaluan vitet pasaj dhe ai u rrit dhe kuptoi, vërtet do bëm të shok shumë të mirë. Tashmë ndani çdo gjë bashkë besoj. Jemi shumë shok. Po sa të ngjashëm apo të kundërt jeni me? Jemi shumë të ndryshëm si persona. Ai është libertar i jashtëzakonshëm. Në fakt është edhe unë jam libertar, po jo sa, nuk bëhet fjalë. Ai është libertar, bën çaj do qefi, është shumë, por natyrisht ka ato ndjesitë. Ai ka qenë shumë i dashur i vogël. Tani është kthyer në një kështu, domethënë është bohem, është pak bohem. Jemi sa thua të ngjashëm edhe të ndryshëm. Në shumë gjëra, ai është dem në fakt, unë jam peshore, por që janë dy shenja që shkojnë shumë mirë. Është shumë tipik dem, do me thënë, është këmgullës, i arrin, që se do një gjë, për plasë kokën pas muri dhe arrin. Është shumë... Mund të kompletoni dhe ridiku njëri tjetër. Pa tjetër. Sigurisht që tek fotos tona, tek materialet që kemi përzgjedhur, nuk mund të mungonte edhe Patriku, djali juaj. Patriku. Thasë që jeni një non liberale. Shumë, ka qenë gjithmonë kështu? Këtu është i vogël Patriku. Është mund të jetë e keni 2015-a, 2016-a ndoshta. Ka qenë gjithmonë kështu. Ka qenë gjithmonë kështu te Patriku, ka qenë një fëmijë shumë i mirë. Është pak skolastik si personazh, domethënë, duke qenë se që i vogël, ai që kur filloi shkollën, në fakt unë dua të them që ti fëmijën tënd të fillon e njeh e ti sa kohë duhet Mikaela, domethënë madje shef gjëra të cilat thua si kam parë te ky. Që kur filloj shkollën, se në fillim fare ishte kalama harrakat, shumë i lëvizshëm, nuk rrinte në një vend, do thua thosh ky do ulet, do përqendrohet vall, shumë e çuditshme. Dhe kur filloj shkollën, filloj klasën e parë deri në të tretën, natyrisht isha shumë prezente sepse ndihmoja me mësimet e me të gjitha. Pastaj që kur ka mbaruar klasën e tretë e deri sot që mbaroi dhe masterin në dy shkolla fantastike, domethënë studioj në Warwick, studioj në Oxford, Warwick edhe në Imperial, unë jam shumë krenare. Në fakt ishte kam investuar për të, por natyrisht ai i ka lënë vetë vend vetes, edhe ka bër maksimumin për e ka bër për veten në fakt, sepse është duke qenë fëmijë vetëm, është edhe një çik individualist, është individualist, shikon vetëm punën e vet, gjërat e veta. Po të ke fundit, unë s'kam dashur të ndryshoj këtë gjë, sepse them në regull, duke qënë dhe vetëm, në base, kjo është, se tri të mendoj ka shumë për tjera, nuk ka një njëri tjetër që të mendoj për të. Nuk do ketë një njëri tjetër që të mendoj për të, po them vlapë, motor, si që më diskutoj. Dhe, naturisht, po shumë skolastikë, do me thënë, duke qënë se pati dhe studioj në vëndet të vështira, të cilat duhet ulesh e vërtet që ti mbaroje edhe të tilje në krye, dhe u bë nga këta studiozët e mdhenjë, do me thënë. Por që e ka shumë, ka dhe humorin, ka batutën. Patriku është bërë një njeri, që unë njeri tashmë, sepse normalisht, kur është i vogël që e të fëmi, tani është një njeri i formuar, i plotësuar, edhe për të mund të marri krahët edhe të fluturoj. Nuk, për këtë jam shumë krenarë. Ma di kjo është krenaria më e madhe jetësime. Se gjithë shka që ngele në fakt për shdo prind, është trishtimi apo fitoria më e madhe. Është
se si fëmia përfundon, po themi se si fëmia të pakt përfundon, ai ka jetën e gjatë, po po themi në momentin në çastin që merr rrugën për të hyrë në jetë dhe për të qenë vetëm, vetëm ai. Shkrye vepra e çdo familje fundjap. Patjetër. E ardhmja e fëmijës. Absolutisht. Tashmë jeni larg sepse e thatë që ai ka studiuar jashtë. Po. Komunikoni shpesh dhe ndani njësoj sigurisht tek çdo gjë që ndodh gjatë ditës? Jo, jo, në fakt po s'ka qenë asnjëherë kështu. Në fakt tani Patriku është këtu në sepse në momentin që Anglia pri lockdown ka qenë në nëntor që është në Shqipëri, edhe jemi bashk, por shiko, nuk ka qenë asnjëherë ajo marrëdhënie. Unë për shkakun dhe kur ishte në Angli, është e ngushtë, po nuk ishte kështu në telefon. Nuk e boja, domethënë merrja një herë në 3-4 ditë. Një javë ndodhte edhe një javë. Jo varianti mamës që donte të dinte çdo gjë. Jo, jo, absolutisht. Çdo sekret, çdo rrisi. Jo, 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 nuk e kam fare këtë gjë. Për gjëra të rëndësishme, edhe për gjëra që ai ndjen që duhet më thotë. E unë e kam këtë, Mikaela, nuk para pyes, edhe në raport me miqtë, me nuk ngulem të pyes. Them, në qoftë dikush ndjen nevojën, e ndjen që unë jam e hapur të më thotë, të më thotë këtë gjë pa e pyetur, sepse ndonjëherë edhe kjo pyetje është pjesë e kuriozitetit në fakt, duke sikur kënaqim dhe kuriozitetin, por nga ana tjetër nuk është mënyra e duhur për ta ndihmuar tjetrin. Domethënë, të kënaqësh kuriozitetin tënd, nuk është do të thotë që ti po ndihmon tjetrin. Sa të ngjashme janë pasionet tuaja për te leximit, sepse leximin e dim tashmë. Patrikon. Po. Shiko, udhëtimi, për shembull, udhëtimi është gjëja që na bashkon dhe Patriku është një ka qejf shumë të udhëtoj, të eksploroj. Unë çik më shumë base, po jam edhe më matem dhe natyrisht kam një tapumikën fluturon. edhe ai ka shumë qejf edhe mënyra se si e duam udhëtimin, se kjo është e rëndësishme. Se udhëtimi, çfarë do të thonë udhëtimi, se ka edhe njerëz që udhëtimin e lidhin edhe me një, ku diun, me një shopping, me një nuk është rasti. Nuk them që s'bëj shopping, bëj shopping patjetër, po për mua udhëtimi do të thotë një dritare që hapet për të zbuluar një realitet që nuk e njoh. Do me thënë, është e vërtet që shpesh e rëkthehemi, unë këthejmë shumë shpesh në Londër, shkoj në Londër, por mendoj që në çdo eksperiencë, në çdo herë që shkoj të zbuloj diçka të re. Për fatë qytet shumë i madh ti zbulon gjëra, por ëndrat i kam të lidhura shumë edhe për udhëtimin, që është hobi më i madh domethënë, i kam të lidhura me shumë me pjesën e zbuluarit të vendeve të reja. Për shembull, një nga po them, vjet, jo vjet, si bie se ka kaluar një vit që na kemi një vit boshllëk, kam bërë një udhtim në Meksik. Shkova për punë, fakt ishte një panajir në Guadalajara, një vend për cilin kemi dëgjuar nga të gjitha dhe kam bërë një udhëtim të jashtëzakonshëm, ishim në grup, u thonim në grup gjithkohës, sa nga Guadalajara, kam në Tulum, Mexico City. Një udhëtim i paharrueshëm dhe në vazhdim të kësaj gjëje, por shumë do të më pëlqente të shkoja në Kili, sepse një nga autoret tona shumë të ekskluzive dhe të preferuar është Isabel Allende për shembull, që e botojmë. Edhe kam lexuar kaq shumë për Kilin saqë kam një kuriozitet të jashtëzakonshëm që mezi pres, të hapë rrugën të shkoj, ta për të eksploruar. Kili, Argentina, Amerika Latina është një vend i jashtëzakonshëm, po dhe Azia, pjesa e Japonia për shembull, për cilën kemi shkrimtar të jashtëzakonshëm, kemi sushin, sepse çdo gjë lidh edhe natyrisht edhe udhëtimet i lidh shumë dhe me turizmin kulinar, kam qejf, më pëlqen që të provoj gjërat e reja. Një tjetër hobi që na bashkon shumë me Patrikun është sporti. Ai është shumë sportiv, më shumë se mua, po dhe unë, me thënë të vërtetën, jam shumë i lidhur me sportin. Edhe eksploroj mënyra të ndryshme, por do të thënë, dikur shkoj edhe në palestër, sot nuk shkoj më në palestër, po bëj pilates, bëj kickbox, bëj yoga, shumë yoga, më pëlqen yoga pafund. Është një zbulim i 3-4 viteve të fundit. Dhe shëtitet nga liçeni, edhe vrap, shpesh vrapojmë edhe të dy. Këtu në Tiranë ka gjithmonë një variant për ta mbajtur veten aktive. Aktive dhe kam kuptuar që është edhe për shëndetin është njëshi Mikaela. Jam tash kam përqafuar disa lloj mantrash, të themi disa lloj filozofish. Një nga filozofitë që kam përqafuar është ai i librit Dieta e gjatësisë të Walter Longo. Nuk e di sa ke dëgjuar për pjesën e agjërimit. Agjërimit i cili bëhet natyrisht agjërimi jo ai ekstrem, por kinca agjërimi, i cili Walter Longo tek libri i tij që i cili nuk është për agjërimin, nuk flet për agjërimin, flet si një nga shtyllat e një shëndetit të mirë, edhe që shpjegon se si ti pas një agjërimi, pas një le të themi ushqimi të trupit me një ushqim që nuk është ushqim,
prandaj quhet kinca agjërim se duhet lecu libri që të kuptohet, i jep trupit një reset, një rikthen në fazën si thua në fabrikë, në fazën e fabrikës. Edhe mënyra se si bëhet kjo, po dhe stili i jetës se si arrihet, është ky libër për mua është shkthyer në një mantra dhe ky është një libër në fakt që e lexoj gjithkohës. Vazhdoj ta lexoj vazhdimisht sepse shpeshherë edhe kur harroj një gjë ke nevojë që ta t'ja përsërisësh, është gjysmë shkencor divulgativ. Është një libër shumë i bukur. Dhe thash që ky më zhbërt edhe si një pjesë përbërëse e ditës sime. Një mënyrë jetese tashmë. Një mënyrë jetese që ja sugjeroj shumë sidomos grave. Ato e bëjnë dhe burrat shumë, po sidomos grave, sepse grat kanë shumë lodhje, kanë shumë ngarkesë dhe kjo gjë i bën që të mendojnë për veten e tyre. Si tha Michelle Obama në një moment lodhje të jashtëzakonshme, tani jam duke lexuar dhe librin e Barack edhe e shoh që ai e ka perceptuar qartë këtë periudhën e lodhjes, se ti je first lady nuk është thak në gjë, se na duket shumë bukur, po nuk është dashje lehtë. Edhe ajo pati, dhe ka një moment që, në libër që thotë që mora mblodha shoqet e mia të ngushta, ato shoqet e dikurshme, edhe thash lini fëmijë, burra, edhe hajde të bëjmë një gjë dhe mendova që kur bëm këtë gjë, hajde bëjmë një gjë për veten, edhe bëra një gjë për veten time. Dhe kjo është ajo gjëja që e mirë. Thash që çdo grua do të, nuk dua të dëgjoj asnjë grua thotë që nuk kam kohë të shkoj në palestër, se jam shumë, se kam fëmijë, se kam burrin, se kam absolutisht. Këtë gjë palestër apo po flas për sportin. Çdo grua një do ta bëj për t'ia dedikuar vetes, duhet patjetër. Absolutisht, sepse është një moment kur ti edhe Mikaela edhe jetë me veten tënde. Është ai momenti meditimi, u madh dhe meditimi, por shumë më ka mbushur shumë. Thashë janë gjëra zbuluara në fakt rrezik zbulohen pas moshës 40. Po kur ke, unë ka vrapuar kaq shumë, më kujtohet, jeta ime kthej kokën mbrapa, vetëm ka shoh vetëm punë, domethënë. Dhe them që absolutisht, po më mirë ta kisha ditur, sa më përpara ta kisha ditur, aq më mirë do kish qenë. Ndaj është një mesazh që dua ta përçoj të gjitha femrat, që nga ty që je shumë e vogël, që të mendosh gjithmonë për këtë gjë, për veten tënde. Jo, është një mesazh i domosdoshëm në fakt, duke parë edhe vrulljen e jetës tashmë. Duke qenë një personazh publik, sigurisht rrethi juaj shoqëror apo bashkëpunëtorës tuaj janë po ashtu personazh publik. Pikërisht nga një i tillë ne kemi një video mesazh për ju. Arlinda, të përshëndes. Doja të merja vetëm një moment për të thënë sa krenar jam për ty, e sa i bekuar jam që ti je në qytetin ton, edhe që je një energji kaq e bukur, kaq fisnike, kaq e tokëzuar, në një vend ku rrallëherë e vlerësojnë suksesin. Unë dua të them që jam shumë i lumtur që ti je mes nesh, na bën që të ndrojmë, sidomos ata që janë më të rinj, sidomos vajzat e vogla, sidomos vajzat e reja, sidomos gocat që duan të shikojnë një heroin të pamposhtur në një ambient që jo rrallëherë është toksik. Më kujtohen ato ditë që kemi punuar bashkë, kur kemi përkthyer librin e Obamas dhe kemi punuar për redaktimin, edhe më ka ngelur ajo shpreha, kurajo për të shpresuar. Dhe ti ke kurajo për të shpresuar, ke kurajo për të bërë gjëra të bukura, ke kurajo për të motivuar, ke kurajo për të shtyrë të tjerët përpara. Edhe ajo që më ka pëlqyer gjithmonë është që ti je ajo lloj udhëse që shtyn të tjerët përpara dhe duke shtyrë ata përpara lartësohesh edhe vetë. Kështu që të uroj shumë sukses. Mezi pres ta shoh emisione dhe surprizat që gocat të kanë përgatitur, edhe mezi pres që të vazhdosh të shkëlqesh, të frymëzosh dhe të inkurajosh çdo vajzë dhe çdo gocë dhe çdo zonjë dhe çdo zonjush që nuk ka asgjë të pamundur, sidomos në qytetin ton ku ka plot energji pozitive si ajo që buron nga ty për ditë. Të dua shumë e të përqafoj fort. Me Rionin historinë e kemi shumë të lashtë, shumë të vjetër. Edhe në fakt ai më njeh shumë mirë. Më njeh shumë mirë edhe jam shumë emocionuar në fakt se prisja fare. Prandaj edhe mesazhi i ishte kaq i fortë. Nuk e prisja fare sepse me Rionin kemi punuar vërtet, kemi punuar dhe kemi sjellë një libër të jashtëzakonshëm, Kuzimi për të shpresuar të Barack Obamas. Atëherë kemi dhënë një histori fantastike, sepse ishim gjithkohës Erioni donte të fitonte Obama, domethënë e pëlqente jashtë. Dhe unë thosha, jo, po s'ka mundësi se do, sepse ishin primaret në fillim dhe ai po garonte me Hillary. E gjithë kjo histori në fakt sa bukur mezi po pres të jap Erionit librin e Barack Obamas, që të fundit një tokë premtuar që do dalë edhe në Shqip në fund të prillit. Edhe që në fakt aty pikërisht Baraku shpjegon gjithë luftën që bëri me Hillary në momentin e primareve. Dhe unë i thosha, po jo tani sa Hillary përpara, i thosha gjithmonë, nuk ka mundësi që të fitojë Barack Obama, sepse po
ai ka pasur një besim të jashtëzakonshëm deri në fund dhe thoshte ore këtë librin do ta bëjmë se s'bën sepse Barack Obama do fitoj, në kuptimin do fitoj, do dal si për president sepse ne i botuam librin para se ai të bëjë president, po do dal si kandidat i Democratic Party për president dhe kishte një besim të jashtëzakonshëm. Elioni, plus besim dhe shumë intuit besoj. Si? Edhe intuit. Intuit patjetër sepse atë ishte vogël. Domethënë jemi duke folur për vitin 2000, ne kemi botuar librin në vitin 2008. Domethënë para se ai të zgjidhej, kupton? Dhe kemi madje histori të jashtëzakonshme dhe gjatë kësaj se i bëmë shumë citim që të bëjmë para zgjedhjeve të amerikane, para 4 nëntorit. Dhe më kujtohet që kishin besim të patundur dhe kur fitoi tha, "E, morë vesh, më shkruan një mesazh, shikon që doli dhe doli, kur doli si kandidat për president." Po dhe Ron ishin nga këta njerëz që lufton fort për gjërat që don. Në një jemi thash edhe kemi bërë plot gjëra të bukura përveç kësaj, sepse Ron gjithmonë i ka dhënë fokus edhe e bukur dhe pjesa që ai thotë që shtrik, domethënë që un jam pak, domethënë kështu dhe është vërtet un jam shumë koherente në qërat, pra kam qënë shumë luftotare, dhe ne jam qëtësuin qik, po që naturisht jam qëtësuar në basë si kam arritur qërat, edhe në që do të bësh do krua, ja, në shdo krua, dhe është një këshil që mund të ajapish do krua, dhe Rioni thash e ka dhënë, është një miki çmuar, të cilit i uroj shumë suksese se ka merituar, dhe është punëtori madh, kjo është ajo që e karakterizon atë. Edhe është prandaj jemi dhe të ngjashëm në këtë pikë. Kemi gjetur. Por kur nuk i ka thënë jo një gjëje që un i kam thënë Rion do ta bëjmë këtë gjë, qofë bibliotekat e për pajisjen e bibliotekave të lagjeve, është ky njerëz që kur erdhi gjithmonë i gatshëm. Absolutisht dhe ka luftuar, nuk them që ai është maksimumi që është arritur për bibliotekat. Po bibliotekat e lagjeve ishin të kompletë shkatëruara. Dhe kur Rioni erdhi ka qenë gjëja e parë që ka bërë që kur erdhi në Bashkinë e Tiranës. Një gjë fantastike dhe shumë, një gjë që dhe po funksionon tashmë. Kështu që absolutisht i uroj shumë sukses Rionit. Dhe me këto mesazhe reciproke kaq të bukura, do të shkëputemi për pak publicitet për të rikthyer sërish në Roz me zonjën Dudaj. Jemi rikthyer tashmë në Roz, sigurisht me zonjën Dudaj, për të folur më tepër rreth profesionit, por edhe jetës tuaj personale, pa diskutim. Shumica e personazheve shqiptar publik, të cilët kanë botuar libra, ja u kanë besuar pikërisht ju, botimin e tyre. Sa e vështirë është të bashkëpunoni me ta? Pra, është më e vështirë me një personazh publik apo me një shkrimtar të ri, me një njerëz të thjeshtë që sapo e ka nisur këtë rrugëtim? Po pra, është, shikoj, më varet nga personi, por që ky libri që sapo ka dalë, në fakt varet nga personi. Edi Rama është nuk ka pas shumë nevojë për mua. Pse e them këtë gjë? Ai natyrisht ka pasur nevojë për energjinë time për ta botuar librin, për ta sjellë në Shqip, por di të them që Edi Rama është nga ata shkrimtar, unë e quaj shkrimtar, se ai është kryeminist, unë e kam njohur në fakt si njëri të letrave, e kam pasur mik në një periudhë që nuk ishte, po themi, as kryeminist. Pra, për e kam njohur si një nga publicistët më të mirë që neve kemi. Absolutisht, që shkruaj një shqipe të jashtëzakonshme. Ne kemi punuar gjatë, me që e marrim të letë flasim për këtë lloj marrëdhënie, kemi punuar dhe kur e ka shkruar librin, ma çon të këshu, copa me kapituj, të cilat e nxirte vetëm kur dëgjova një moment një diku që thoshe se ka shkruajt vetë librin. Po si ka mundësi, do bëtën, Edi Rama është katër nga ta njërës që rëzik jam e bindur, përsa ko bëdë dhe tweetet e ato mesajet e Facebook-ut, nuk nëzirë asë një gjë që të mos ta këtë shkruar vetë. E kam bindje absolute. Nga njoj, do më thënë, në qofë se flasim për gjithmonë që personajet e shquar e njohur kanë ghostwriter, kë nuk ka lidhje me këtë gjë. Për të shkruajtur. Edi Rama nuk ka lidhje fare me ghostwriter, nuk ekziston. Dhe, sepse tash ka punuar dhe ka punuar, ai ka punuar drejt për së drejti me mua, mi qonë dhe kapitull pas kapitull, e shkruan të brënda natës dhe ma sildhe në tretë mëgjesit. Këtë të paktën përsa i përket librit Kurban. Po dhe në rastet tjera dhe në libra që ka botuar me Klosën më përpara, unë ndjej e shikoj dorën aty, e daloj më njëherë që ai shkruan vetë dhe shkruan shumë bukur. Do të thënë, natyrisht, në këtë rast nuk ke se çfarë bësh në një gjë kaq të madhe, thjesht i korrigjoj një gabim të vogël sepse realisht është një nga personazhet më që shkruajnë shqipen më të bukur që ekziston. E ka aftësik tani këtë gjë, ky është një talent që nuk mund t'i mohohet. Natyrisht, ka shumë personazhe të cilat janë pretencioz, ta thash pak a shumë në fillim, që ndodh edhe me të rinj ndonjëherë,
Por në përgjithësi të rinjtë janë çik më të kujdesshëm, sepse kanë librat e parë të gjitha. Sigurisht është e vështirë, sepse shikon Mikaela, dhe nuk është thjesht, edhe me të huaj, po themi, me shkrimtar të huaj. Edhe ata se duket sikur nuk kanë lidhje, them, nuk e vrasin mendjen çfarë ndodh këtu. Por në fakt kur vinë, kërkojnë, pretendojnë sepse shkrimtarët janë artistë nga natyra, shkrimtarët po dhe artistët në përgjithësi. Do të thënë kjo është një gjë e pranuar edhe vetë pranuar nga ata, edhe janë shumë narcisistë. Kështu që pikërisht ky lloj narcisizmi që të cilët ti do të jesh aty për t'ia ushqyer po deri ku, është një është një lodhje, le të themi. Është një lodhje, po kjo është pjesë e punës. Dhe kënaqësia që ti përfton në fakt është më e madhe sesa lodhja. Ka patur ndonjë rast sigurisht pa përmendur emrat, një personazh i publik që ju ka kërkuar të botoni librin, por nuk keni qenë fort e bindur për cilësinë e atij libri. Apo ka në fakt keni refuzuar. Shiko, kam ndodhur patjetër që më kanë ndodhur që kam refuzuar, më kanë ndodhur dhe që nuk e kam refuzuar, e kam bërë dhe jam bërë shumë pishman. Personazh që jam bërë shumë pishman dhe jam ndier vërtet shumë keq që e kam pranuar këtë gjë sepse realisht e ka keq përdorur punën time. Domethënë me pretendime të shumtuara, natyrisht, shiko, është pjesë e Mikaela, kjo është pjesë e karrierës së çdo botuesi, mendoj. Patjetër që ka kështu pengjesh. Ose pishman lëqesh, le të themi, jo pengjesh. Pengje nuk kam asnjë peng për librat që kam botuar. Kam botuar se kam besuar tek ai libër. Por që natyrisht kur kam parë mungesën e mosmirënjohje, domethënë të më ka ndodhur shpesh. Atje. Jo duket i drejt fakti që çdo personazh publik, thjesht duke qenë i till, mendon se krijt papritur nga sot për nesër mund të zgjohet dhe të bëhet një shkrimtar. Jo, sepse ka dalë edhe pak si trend kjo që çdo personazh publikon një libër të tij. Po, është vërtet. Jo, nuk mendoj që duhet të jetë kështu. Sepse është u kthye një trend duke parë njëri tjetrin se çfarë po themi, dhe gozat e vogla kopjojnë modelet e Instagramit. Shiko, ideja është se nuk ka, duhet të kesh diçka për të rrëfyer drejt që ta haj, domethënë dhe duhet të jesh i sinqert. Nëse do ta bësh një gjë, është duhet të jesh i sinqert për ta bërë këtë siç duhet. Edhe këtë pak a shumë në shumicën e librave po themi të personazheve tuaj që un kam botuar, kam parë që kanë pas një histori, kanë pas një gjë për të rrëfyer. Po dhe aty ka edhe në botën e qytetruar, edhe jashtë domethënë, e qytetruar, se jemi edhe ne qytetruar, po. Çik më pak. Ka raste që gjithkusht, po tek fundi edhe nuk ka që të keqe. S'është se ka ndonjë gjë të keqe, mjafton të kesh për të rrëfyer, pastaj ndan dhe lexuesi, ëh, domethënë se çfarë zgjedh dhe çfarë do të lexoj. Jemi treguar pak para gjykues, po lexuesi është mjaft i zgjuar për të bërë këtë diferencën. Natyrisht që po. Duhet theksuar edhe kjo. Ndërkohë në foton e radhës kemi diçka që intereson më së shumti atyre që janë realisht shkrimtar. Që duan ta ndjekin vërtet këtë profesion. Po, poeti laureat, në fakt e zgjodhëm, isha në një juri. Po, ju ishit antare juris. Isha antare juris edhe zgjodhëm Rudolf Markun, po kishte, ne kemi poet shumë të mirë, Mikaela, edhe kishim disa emra shumë të mirë, që ka Prit Zogaj, që është poet shumë i mirë, Lulita Leshanaku, Natasha Lako, emra Bardhulon, do kishim emra shumë të mirë, të cilët secili nga ata e meritonte të jetë poeti laureat. Në fakt, arsyeja pse zgjodhëm Rudolfin ishte sepse ne kërkonim, le të themi të gjithë juria, kërkonte që t'i bënte sa më shumë promocion, publicitet, po themi, ta promovonte sa më shumë këtë çmim. Në kuptimin që t'i japim pak ngjyrë letërsi asaj poezisë. Dhe Rudolf ishte një person që kishte energjitë e duhura ndërkohë edhe që e mori përsipër edhe ta promovonte këtë çmim, por promovonte poezinë, domethënë. Edhe por do jetë një çmim që do jepet çdo 2 vjet dhe jam shumë e kënaqur në fakt sepse është për herë të parë. Titujt të tillë duket se edhe mund t'i motivojnë më tepër shkrimtarët. Patjetër, patjetër. Sepse duke menduar që mund të vlerësohem me diçka, pra librim nuk do të mbetet thjesht në një bibliotekë. Natyrisht, edhe kjo është një nismë shumë e mirë e qendrës së librit, edhe Alda Bardhylit, e cila e mendoi që ta bënte dhe është bërë për herë të parë. Vërtet, poeti si çmim është një çmim, edhe çmim i konsideruar shumë, domethënë. Si janë premisat për nisma të tjera? Shiko, këtë e thamë që do bëhet çdo 2 vjet. Jo, tani çmimet e tjera janë përpjekur të kanë filluar një lloj edhe për çmime, pastaj vetëm tek çmimet. Po themi qeveria duhet të jetë qeveria ose cila do forcë politike, po themi duhet të jenë shumë të prirur të kuptojnë që kultura është një nga gjërat që
është lënë harres. Edhe sarin të kupton që vërtet kultura që e zhvillon njeriu në të vërtet. Domethënë këtu nuk po vuajmë njerëj as për bukas, por ne këtu po vuajmë për një lloj qytetërimi, për një lloj gjëje që ka të bëjë drejt për së drejtë me një njerëj që lexon nuk mund të jetë as brutal as i dhunshëm as. Pra nëse edhe kur flasim për dhunën ndaj grave. Dhe dhunat e grave natyrisht sepse ka modele që ti shef familje gjitha, por nëse do ishte një shoqëri më qytetëruar do ketë më pak raste, sepse nuk themi as kjo nuk është një gjë që ekziston vetëm në Shqipëri. Po dhuna ndaj tjetrit, bullizmi, se ka dalë tani edhe një fjalë që, normali, bullizmin e kemi ndier gjithmonë, thjesht nuk i kemi pas vënë emrin. Nuk ka pas termin. Por duke qenë më të ndier, domethënë një njerëz që lexon dhe që zhytet në kulturë, jo thjesht lexon libra, po që shef filma të bukur, që futet në një muze, që dëgjon ose bën një këngë e shqiptarë mbas muzikës, apo bën dhe sport tek e fundit, nuk ka gjasa të jetë i thonë, do jetë më i ndjeshëm dhe do jetë më i ndjeshëm ndaj çfarë bën teatrit. Se nuk e di nëse e ke vënë, mua kjo më shqetëson në Shqipëri, harbutëria që ti e ke në çdo moment që ecën, në çdo çast. Ai shoferi që është aq i pakulturuar që nuk të ndalon kur ti ke shkelur lëvizat e bardha, sepse nuk e kupton fare, nuk e bën me qëllim. Ai nuk e di që kur ti ke shkelur lëvizat e bardha duhet të ndaloj automatikisht. Jo, të vjen te këmba dhe me harbutëria të mund të shtyp. Domethënë kjo ka të bëjë, po them me zhvillimin që do e mos është lidhur me kulturën. Dhe çdo kusht mendoj që duhet jetë, çdo kusht që duhet jetë, që është në pushtet, se është, do thuash ti, s'ka lidhje vetëm me këtë, se ka shumë lidhje. Ka shumë lidhje me vizionin që duhet ketë një qeveri. Dhe kultura është pjesa më e rëndësishme dhe shiko, sot është ngritur gjithë bota, kemi kaluar një vit pandemie, sot është ngritur gjithë bota jashtë dhe thonë bëni të mundur të hapni sallat. Do me thënë dhe salat e kinemave, teatrove, që njerëzit, sepse njerëzit janë të jetur për kulturë. Prandaj, për shumë, po të shikosh se çfarë ndodh, se bota u shet me kulturë, vazhdimisht, dhe po flasim për botën, flasim gjithë botën, po flasim për Evropën të paktën, u shet me kulturë. Çka ka ndodhur? Në tregun e botimeve është rritur me 30% është rritur të ardhurat. Pse? Se duke qenë brenda kanë blerë shumë libra. Natyrisht kanë pas mundësi të shkojnë në ta, sepse kultura nuk është vetëm librat. Kultura është një gjë e plot që ti merr nga pak. Kjo është ideja. Dhe njerëzit kanë lexuar shumë libra gjatë kësaj kohe. Gjë që s'ka ndodhur tek ne, fatkeqësisht. Sepse në fakt e kemi qenë të hapur, më mirë që kemi qenë të hapur xhanëm se do të ishim çmendur fare, por që po shpresojmë me shtimin edhe të këtyre nismave ndoshta dhe sensibilizimin. Patjetër. Presim të sensibilizimin e presim, natyrisht një popull evoluon, zhvillohet. Mamat e reja, prindrit e rinj janë më shumë të prirur, uroj, domethënë që sigurisht edhe figura si ju që flasin gjithmonë më tepër rreth kësaj pa diskutim që do të kenë një ndikim sado të vogël. Patjetër. Ka rëndësi se sa është ndikimi, rëndësi ka që ka ndikim. Ndjej që ndikoi dhe kjo është gjë e mirë, është shumë e mirë. Unë dhe kolegët e mia që flasim absolutisht kemi ndikim. Ne preferojmë që gjithmonë rrosë të mbyllim me një mesazh motivues për vajzat dhe gratë nga i ftuara jon, sepse edhe programi pikërisht tyre ju dedikohet. Në rastin tuaj, përveç këtij mesazhi motivues, do doja edhe ndonjë titull libri që mund të shërbej për të motivuar vajzat dhe gratë. E zbuluam çik përpara. Titulli i librit është Michelle Obama. Është atë po e shohim shumë sepse ai është vërtet një libër shumë motivues, dhe që është tamam motivim, sepse pastaj çdo libër ka një mesazh brenda dhe do të sugjeroj atë këtë librin një burr të Oriana Falaçit, edhe që tregon në fakt tregon dobësinë një gruaje të madhe. Për të kuptuar që gjithë jemi prej mishit dhe gjaku dhe në fund të ditës se ky është mesazhi domethënë, duhet gjejmë mënyrën për të ngritur. Pra, nuk jemi superwoman, nuk ekziston modeli superwoman. Dhe pastaj për sa i përket mesazhit, në fakt edhe atë mesazhin që unë e përmenda pak më parë, por po e përsëris prapë, mendoni shumë për veten tuaj. Keni respekt për veten, mësoni dhe bëhuni të ditura që t'ju ngelet të jeni në paqe me vetveten, edhe nuk ka rëndësi se çfarë arrini. Rëndësi ka që të bëhesh ajo që ti do të bëhesh. Edhe në fakt ky mesazh vjen nga libri Bëhesh i Michelle Obamas, po është një gjë që tek e cila kam gjetur shumë veten time. Edhe natyrisht zhvilloni hobet tuaja, edhe jeni të lumtura me pahir, me hirë me pahir, edhe kur sjeni, mendoni që nesër do jeni, sepse po duan veten më shumë. Edhe jeta është e tillë, është me ulje dhe ngritje. Ju falenderoj që ishit pjesë e Roz për të gjitha mesazhet apo edhe sugjerimet e librave që ndatë me publikun ton, ishte kënaqësi.
Faleminderit Mikaela, ishte kënaqësi e veçantë kjo bisedë, edhe do ta mbaj mend, do ta kem si një kujtim të bukur. Faleminderit ju. Bashk si gjithmonë do të rishjemi të premten e ardhshme në orën 19:30 në Premium Channel.